Us djalin e ti, duke i konsideruar akuzat politike. Ju keni një koment si politikan shqiptar që jeni atakuar nga administrata Biden për akuzat të cilat ju i keni konsideruar fakt politike. E kam të do më thënë, jo të letë komentoj në këtë rast, pse? Mendoj se e majta ekstremiste amerikane, marxiste-leniniste, e keqpërdori në shkallë të pamshirë presidentin Joe Biden, i cili në bindjen time më të thellë nuk i përkiste asaj të majte, por përfaqësonte traditën e Partisë Demokrate. Dhe po flas haptas, mënyra si e trajtuan ishte një cinizëm, pamëshirësi dhe që nuk i bënd të nderë kur atyre që e bën atë. Ai punonte në një mjedis i rrethuar nga të gjithë anët, me këshilltar, me bashkëpunëtor, dhe pasi bëri primaret në gjithë vendin dhe mori 16 milion vota në atë procedurë, i bën një kurth me një debat dhe thanë tani ti s'bën. Unë nuk them, nuk hy në vlerësimet, kishte, s'kishte shfaqje seniliteti, kishte, s'kishte, por procedura ishte shumë e pafisshme. Nuk kishtë pse a bëjet i ati atë. Dhe e zëvëndësuar me një njeri që s'kam asiloj se ljof, as mund tem, ama një gjekish ajo. Një gjekishte. Një njeri që zguzoj me dal njerë në konferencë shtypi. Dhe kjo ishte gjeja me të mërshme, me eran një thëmë. Se si kjo elit e botës, elit janë ata, nuk mund thush, servirnin, po i latë gjitha në tjera, s'po merë bazja, po servirin njëri që nuk bënd të konferenës të hapur shtypi. E kuptoni ju? Tani, në këtë kontekst, sigurisht vendimi i tij është shfrytëzim pushteti, pa diskutim është shfrytëzim pushteti për qëllime familjare. Për qëllime familjare. Por ata nuk e justifikojnë këtë. Por ata e denigruan presidentin e Shteteve të Bashkuara. Ata u treguan në vlerësimin tim një elitë e shkëputur tërësisht nga qytetarët, nga realiteti. Dhe në këtë shkallë, sepse një njeri, çdo ai ka qenë një karrierë 50 vjeçare politike, dhe pa skandale, ja u them unë mund mos i, po ai ka qenë njëri, një politikan, i ka shërbyer vendit të tij. Këta e denigruan. Haj, në këtë mjedis, vjekeq ta them, por që e katandisën,
që e ka ta ndisën, ai mori një veprim që nuk duhet ta mirëte për vendimin tim, po përsëri kompleksi i rrethanave ishte shumë i pa denjë për ata që i krijuan. Dhe i krijoi të gjitha këto e majta marxiste-leniniste amerikane. Gabimi fatal i ECT-i ishte kompromisi që bëri me ta. Çdo të bënte ato. Po të më pyesni mua cili ishte gabimi i tij, ishte kompromisi që bëri duke pranuar përfaqësuesit e Sandersit dhe Ocasios si zëvendës presidente. Nuk do ta bënte, ishte partia Rooseveltit, partia John Kennedy. Nuk mund të binte të britë. Dhe e pagou, këtë që bëri e pagova jam prapë. Këtë që bëri pikërisht këtë vendim që mori për të pranuar një marxist-leniniste